fort të mirë, veçanërisht në 2 qytetet të vendit, por edhe në një situatë jo fort të mirë politike, janë mesazhe tepër të nevojshme që kemi në base shumë më nevojë të dëgjojmë, të rikujtojmë edhe të risillim në vendin. Për gjitha këto do diskutojmë me Ilir Yzeiri, profesorin dhe gazetarin Ilir Yzeiri. Mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Pedagogun Ilir Yzeiri. Ndjes profesor, si kalove? Mirë. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit dhe ju për ftesën. E nisim me pikërisht këtë 2 vjetor të shenjtërimit të Nënë Terezës. Në fakt ceremonia ka qenë në 4 shtator të 2016 dhe më pas një ditë më pas 5 shtatori konsiderohet tashmë si dita e Terezës. Pikërisht dita e shenjtërimit të saj. Kur ajo u shpall shenjte. U shpall shenjtore. Po, kjo ditë ose kujtimi Nënë Terezës në fakt duhet ishte një ditë për shpirtjeje për gjithë shqiptarët. Domethënë të kujtosh një personazh të tillë si Nënë Tereza do të ishte një, si të thuash, kënaqësi ose do të ishte një detyrim, është një detyrim moral për gjithë shqiptarët. Është një detyrim moral për gjithë shqiptarët për të kujtuar një figurë që ka mahnitur botën, e cila ditën që merrte çmimin Nobel në Oslo, në mos gaboj, deklaronte unë jam shqiptare. Mirë po, ajo deklaronte që unë jam shqiptare, por kishte parasysh origjinën e saj si shqiptare dhe nuk kishte parasysh shqiptarët e sotëm që për fat keq kanë humbur kujtesën, shqiptarët e sotëm që harrojnë që nuk janë të bashkuar. Edhe kur thoni harrojmë edhe kemi harruar në harrojmë historinë, harrojmë gjithçka që, si të thuash, përbën identitetin e një kombi, përbën shpirtin e një kombi, përbën vlerat e një kombi, përbën, si të thuash, modelin që duhet të ndjekim. Ne përgjithsisht historinë, me historinë sillemi keq, nuk dim ta lexojmë atë, nuk dim ta kuptojmë atë dhe nuk dim të mësojmë prej saj. Po ashtu kur vjen puna për të bërë hierarkinë e vlerave, hierarkia e vlerave të një kombi që thuash mishërohet tek figurat që e kanë udhëhequr këtë komb, ne edhe këtu nuk jemi të gjithë në një mendje. Por aq më tepër pastaj kur vjen puna për Nënë Terezën, kam vënë re këto kohë se të gjitha qeveritë që kanë kaluar këtu nuk kanë një qasje, do të thosha, adekuate, një qasje të drejtë për vendin që zë kjo. Në mënyrë metaforike, këtë do ta ilustroja me këtë shembull. Është i vetmi bust i Nënë Terezës që ka shetitur dhe më kujton ecjen e Nënë Terezës në porrugicat e Tiranës. Unë kam pasur fatin që e kam parë, sepse në ato vite 91, 92 kur ajo erdhi dhe u vendos këtu me urdhrin e saj. Unë kam qenë në Tiranë, 93, 94 mos gaboj, edhe e shikoja këtu tek gjimnazi Partizani, aty u vendos, bile pati edhe një problem të vogël me kishën katolike që ishte aty me atë e plumbit. Po e shikoja që shetiste me gjithë motrat e saj. Dhe në mënyrë simbolike edhe sot, busti i saj njëru vendos tek sheshi përballë këtu të universitetit. Që mban emrin e saj, sheshi Nënë Tereza. U hoq, ishte një përmendore vogël që imitonte, si thua, portretin e saj. Nuk është më aty. Sheshi është, po busti s'është. Ka lëvizur, duket sikur ajo vetë ka ikur, sikur nuk gjen, si të thua, derman. Ka vetëm një skulptur, mos gabojmë paksa e çuditshme edhe kritikuar që është në aeroportin ndërkombëtar. Po, ajo është një formë moderne e paraqitjes së Nënë Terezës që ka teksuar, si thua, portretin e saj lart, domethënë ajo ikën, si një, domethënë është përpjekur autori, është përpjekur që ta stilizojë Nënë Terezën në formën e një, të themi, e një shpendi të mbarë, një ëngjëlli që ngjitet lart, dhe prandaj të jep të formë kur ti e shikon ajo të mbush edhe ty me frymarrje dhe ta drejton edhe ty vështrimin lart drejt qiellit. Kurse këtë bustin e saj e kanë vënë në këtë bustin e vogël e kanë vënë diku në qafthan. Aty se kam kuptuar asnjëherë pse duhet të rrinë qafthan. Mos gabohem. E kuptoj. Po jam i sigurt që është në qafthan. Nuk e di se çdo atje. Për të thënë që ajo tani po e marr vesh nga ju që busti për të thënë që, domethënë ajo që ishte në Rinas, u hoqi këtu, vendos në Rinas, për të thënë që ajo ka lindur në Shkup edhe duhet shikoj edhe ande, këtë nuk e kuptoj dot. Megjithatë, kjo lëvizje ose kjo metaforë e Nënë Terezës, pra kjo metaforë e Nënë Terezës, tregon edhe paqartësinë që kanë pushtetarët tanë të këtyre viteve për t'i gjetur vendin që i takon Nënë Terezës. Pastaj, pasi t'i gjenë vendin, të kishin mundësi sot të gjithë të shkonin përpara atij busti në qendër të Tiranës, ose të shkonim të gjithë ne dhe të përshpirtnim. Domethënë, të shikonim atë në fytyrë dhe në portret dhe të përpiqeshim që të reflektonim për ato që na ka ndodhur ne personalisht, që i ndodhin vend, që i ndodhin një politikani, apo të kishte një sesion shkencor.
apo të kishte një përkujtim tjetër, sepse vepra e Nënë Terezës nuk është thjesht vepra fizike e saj, për kushtimin Kalkuta ndaj të varfër, ndaj të smurve me lebrozë etj. Nënë Tereza ka lënë dhe një pasuri tjetër dokumentare, ajo është poete, ka shkruar poezi, ka shkruar kujtime, ka shkruar ditare. Do me thonë, ne nuk kemi... Ka shumë dimensione të sajat që sot mund të tregoheshin edhe me një sesion shkencor, me të ftuar nga bota, më kupton, me të ftuar që njohin shumë mirë Nënë Terezën. Dhe kjo do të jepte një përmas tjetër kësaj figure, do të na jepte neve një përmas tjetër dhe do të jepte edhe Shqipërisë, atëre do të jepte edhe Shqipërisë atë përmas që ne e kërkojmë, se të gjithë pastaj ka të drejtë të na pyesin. Dakor, Nënë Tereza është shqiptare, po më duket se është shqiptare, po jo nga këta shqiptarët që jetojnë tani, që janë sot, sepse po të ishin sot, po të ishin këta shqiptarë, do të gjenin mundësinë të paktën Ministria e Kulturës duhet ta kishte planifikuar një aktivitet për këtë figurë që prej kohësh, më kupton. Ky është mendimi im. E kuptoj. Mirë, përveç pjesës së pushtetarëve, po themi të institucioneve, që në një farë mënyrë nuk i kanë dhënë vëmendjen e duhur, sidomos në këtë ditë. Po pjesa e qytetarëve, pjesa e publikut, veçanërisht duhet t'ju them sa i njohin vërtet shqiptarët kontributin e Nënë Terezës, dhe po themi jo thjesht të marrësh një foto sot në Google edhe ta postosh në Facebook, edhe sot është dita e shenjtërimit Nënë Terezës dhe kaq. Sa i njohim kontributin, sa kemi lexuar për të, edhe veçanërisht të rinjt. Ne kemi një problem shumë të madh me memorien tonë kolektive. Nuk është vetëm Nënë Tereza, ne kemi disa figura, Dora Distria për shembull, Elena Gjika që është një personalitet i jashtëzakonshëm, Hoxha Tasin apo shumë rilindës të tjera, apo Pashkovasa e plot të tjerë. Kam përshtypjen që me Hoxha Tasinin më kujtohet, është bërë një gabim edhe tek emërtimi në shkollë, që e ngatronin me një hoxh tjetër, por këto janë historira për të treguar në një vend tjetër, jo këtu. Kam përshtypjen që edukimi i shqiptarëve ose edukimi i fëmijëve, edukimi të rinjve, me kulturën e vërtet, me atë kulturë që të frymëzon, është detyrë e shkollës njëherë në radhë të parë. Unë nuk e di se ç'vend zë Nënë Tereza në programet shkollore, në tekstet shkollore dhe si mësohet ajo. Kjo është e para. E dyta, janë organet e media, sidomos media publike, televizioni publik, që e ka për detyrë se paguhet nga taksat tona që figurave të tilla ose kur ka përkujtime të tilla, ai duhet t'i kushtoj një vëmendje të posaçme. Ai e ka për detyrë ta bëjë këtë gjë, por mund ta bëjnë edhe të tjerat, mediat e tjera. Ne nuk paguajmë nga taksat, por sot patjetër televizioni juaj pastaj e ka pasur, sepse ka dhe një frymëzim tjetër, ndoshta edhe nga që si thua, pronari juaj ka një frymëzim pak më kristian se të tjerët, është më i lidhur në një formë tjetër edhe nuk i shpëton nga mendja, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Por nuk është këtu problemi. Problemi është që ne nuk e kemi këtë pjesë të identitetit tonë, nuk e kemi pjesë të bisedave tona, nuk e kemi pjesë të kulturës tonë. Pra, nuk e kemi pjesë të frymëzimit tonë, të themi kështu. Unë nuk e di se ku mund ta gjejmë sot këtë modelin e Nënë Terezës, kur jemi një vend që her pas here, për shembull, dje ishte një lajm që të trishtonte, ishte një familje që jetonte me ujë. Në darkë, thoshte, në një vend kaq të vogël, me gjithë këto resurse, me gjithë këto shoqata, ne kemi nuk kemi identifikuar sa të varfër kemi, si ndihmojmë ata, sa shoqata janë që janë në ndihmë të varfër. Në çdo vend ndihma, mëshira, ndihma për atë që është më i dobët, është një institucion që njeriu o e ka brenda vetes ose nuk e ka. Dhe nuk kemi grupe të tilla vullnetarësh që në raste fatkeqësisht apo në raste emergjente të dalin me njëherë dhe të shkojnë dhe të afrojnë vetë atje duke mbledhur ndihmë etj. Mungon ky lloj solidariteti. Nuk kemi edukuar me këtë solidaritet për hir të së vërtetës. Nëse ju kujtohet këto vende që kemi rrotull, Italinë po si shembull që e ka super të theksuar këtë solidaritetin dhe vullnetarizmin. Sa po ndodh një fatkeqësi, të parët janë vullnetarët, shkojnë ata, gjimnazistë, studentë, mblidhen në një pallat sporti, sjellin ndihmë etj. Pa i orientuar, pa i organizuar kush. Qëndrojmë këtu, çfarë kanë ata, cili është elementi që i ngacmon apo i bën ata të shkojnë direkt vullnetarë dhe ta kenë më të zhvilluar këtë dhe shqiptarët jo. Megjithëse duhet përmendur që ka pas në vitet e fundit paktën, në 2-3 vitet e fundit ka pasur disa iniciativa shumë të mira. Ka pasur nga media sidomos që e kanë nisur edhe media, po edhe Patjetër, media në fundit i jep krahun në farë mënyrë çdo iniciativë të bukur e të mirë dhe jep mundësinë për të fuqizuar më pas. Shiko, kjo lidhet me kulturën e jetës.
ndoshta këtu ka ndikuar, unë në këtë rast dua të përmend një iniciativë që ka marrë ky këngëtari Sidrit Beleri bashkë me një djalë tjetër që është Hoxh, më duket, imam. Ata kanë marrë një iniciativë, pavarësisht se spektakularizojnë atë iniciativën e tyre që ndihmojnë, kanë identifikuar disa familje dhe mbledhin ndihmë dhe i çojnë. Kjo është për të përshëndetur. Megjithëse ka ngjyrim, si thua, fetar, po nuk ka shumë rëndësi pse ka ngjyrim fetar. Unë do doja që iniciativat të tilla ose grupe të tilla të identifikoheshin dhe ta bënin këtë pa frymëzime, si do thua, të spikatura që mund të jenë religjioze ose jo. Po ju më pyetet pse tek ne mungon. Tek ne mungon sepse ne kemi edukuar për fat keq këto 30 vjet një model tjetër për jetë, një kulturë tjetër. Kultura që ne edukojmë nga mëngjesi deri në darkë është kultura e të fituarit me çdo kurrë dhe kultura e jetës së luksit. Domethënë ne edhe të qenit pak egoist, mendo për veten, mos e prit mendin se çandot për te derës shtëpisë. Jo, kjo të bën që ti të jesh pastaj egoist dhe ti të shfrytëzosh të gjitha mënyrat në mënyrë që të gjitha mënyrat dhe të gjitha format që jeta jote të ketë kuptim vetëm kur ajo shkëlqen përmes luksit, vetëm kur ti shkëlqen dhe ti ke mundur të tjerët sepse je më e pasur se ata, vishesh më mirë se ata. Për shembull, këtu tek ne me ç'kuptoj ta themi thjesht fare. Sa vjen më shumë, nuk po përçohet nga prindrit, nga familjet shqiptare, le të themi, ajo fryma që ta ndihmosh atë që ke, atë fqinjin, atë që ka më pak, atë që është në nevojë. Po jo, e rëndësishme është të bësh vetë, të fitosh vetë. Jo vetëm kjo, por për fat keq këtu tek ne po kultivohet ideja që jeta ka kuptim vetëm kur ti je i pasur. Domethënë në këtë vend nëse ti je normal, je i çmendur. Je budalla, je idiot. Nëse nuk ke një makinë luksoze, pra nëse ke makinë luksoze duhet bësh dy. Pra nëse je dikush që ke rënë në sy, se ke trupin e bukur apo se të kanë ftuar në 4-5 spektakle, me vrap do të shkosh në një studio dhe tregosh shtëpinë që ke, pishinën kulazh. Ky është modeli që po i shkatron të gjithë. Ndërkohë që njerëzit sot, shiko, ka një gjë. Sot shoqëritë perëndimore, shoqëritë moderne kanë yjet e tyre që i ndjekin, modelet e tyre që i ndjekin, mund të jenë këngëtarë, dikur ishin poetët, kanë hikur poetët, nuk janë më poetët, poetët dhe shkrimtarët ishin modelet që i ndiqnin të rinj. Tash janë sportistët, janë aktorët, këngëtarët. Më ka bërë kolegu im Alban Musa tha me ironi që shumë 15 vjeçar sot mendojnë se shqiptarja më e famshme në botë është Dua Lipa, mbase nuk e dinë që shqiptarja më e famshme në botë faktikisht është Nënë Tereza. Megjithatë, edhe ato kanë jetën e tyre, kanë fatin e tyre se japin kënaqësi, nuk kam asnjë gjë me ato. Por ajo që do të thosh është kjo që edhe këta njerëz kur paraqiten në publik bëjnë shumë kujdes që të tregojnë anët e dobta që kanë ata, dhe jo t'ju shesin mend, dhe jo të dalin sikur janë superherojnë dhe sikur janë si thua të përzgjedhur nga Zoti, sepse kanë pasuri të madhe, jetojnë në mes të luksit. Po të vini re, ku diun të gjithë këngëtarët, gjithë artistët e famshëm, gjithmonë projektohen tek anët e tyre më të dobta, anët njerëzore, se ata janë njerëz si ne. Dhe nuk është gjë as pasuria as fama, por ta paraqesësh tjetrin, pra ashtu siç është, si njeri normal, ky është modeli i jetës. Dhe ne për fat keq kemi një defekt shumë të madh si shoqëri, sepse nuk e durojmë dot fjalën edukim. Ti thua që shiko, edhe fëmijët kanë nevojë të edukohen, ty të kujtohet më njëherë diktatura dhe thua prapë do na kthesh në komunizëm. Në emër të lirisë, pastaj njerëzit këtu kanë zgjedhur që të çmenden, që të ndjekin modele që edhe nuk i arrin dot nga ndonjëherë. Por kjo i ka bërë pastaj që të bëhen agresiv, që të mos ta shikojnë tjetrin sikur e kanë vëlla, ose sikur e kanë motër, ose sikur për ta ndarë edhe atë për të ndarë të mirë ose të keqen me të, por ta shikojnë atë si një rival që duhet ta mundin me çdo kurrë dhe që duhet që ai të kthej kokën nesër që shiko. Ky është më i mirë se unë, ky është më i pasur se unë dhe ky arriti është më i suksesshëm se unë. Një koment shumë të shkurtër, thjesht për të thënë që kam përshtypjen, qofsha e gabuar. Pavarësisht iniciativës mire dhe vullneti që duhet tregojmë solidaritetin me njëri tjetrin, varfëria kërkon jo thjesht bamirësi, kërkon drejtësi, kërkon politika sociale, politika shtetërore. Kërkon drejtësi. Më thënë, unë mund të bëhem bamirëse, mund të të ndihmoj sot, edhe nesër, po jo gjithë jetën. Kështu që t'jemi sinqert, këto gjëra nuk zgjidhen thjesht me bamirësi. Pyetja ime është si ta rikthejmë Nënë Terezën në një idhull, në kuptimin e mirë të fjalës, pra në një pikërisht për ta rikthyer siç thatë ju pak më parë. Deri pak vite më parë admiroshin shkrimtarët, poetët, sot janë këngëtarët, janë futbollistët, si ta rikthejmë Nënë Terezën? Shiko, në qendër të vëmendjes edhe njerë. Ne duhet që të paktën jo ta rikthejmë, po ta kemi si model të herpashershëm dhe ta kujtojmë më shumë se të tjerët, sepse ajo është nga gjaku i ynë, si thua, është shqiptare si ne. Por unë do të kisha dëshirë që politika e çdo lloj qeverie të frymëzohej nga Nënë Tereza. Çfarë do të thotë frymëzohesh nga akti Nënë Terezës? Të frymëzohesh nga akti Nënë Terezës do të thotë të ndërtosh politika të tilla që varfëria të paktën të mos ekzistojë më. Unë
e kam bërë këtë pyetje me 10, me 100 herë që kur kam filluar të shkruaj nga 92, 93, 94 dhe me radhë. Më thoni ju, një statistik, ju si gazetare, apo edhe unë si, me që se merem me media, po merem jo aqë sa që mereni ju për ditë. Më gjeni një statistik të familjeve shqiptare të ndarë me grupe. Do më thënë, sa familje kanë kaq të ardhura dhe sa familje janë të varfra dhe ku ndodhen këto. Identifikojnë. Ku ndodhen këto familje? Familjet që, sepse familjet pra që kanë mundësi, që janë të varfra dhe për të përcaktuar se çfarë është, për të përcaktuar se çfarë është i varfër, çfarë është familje normale, ka edhe tregues, ka kriteret të matshme. Pra, një familje normale, ju e dini për shembull që sot me globalizimi i ekonomisë ka bërë që një pjesë e madhe e popullsisë në botë të shpëtojë nga varfëria. Për shembull, para disa vjetësh 320 milion indian shpëtuan nga varfëria dhe u futën tek shtresa normale e popullsisë mesatare. Por çdo të thotë jetë mesatare. Jetë mesatare do të thotë kesh një banesë, të kesh një frigorifer, një lavatriçe, një televizor, edhe të ardhura dhe të ketë një të paktën të kesh një të punësuar me anë të cilave ti të sigurosh ushqimin, të ushqesh, pra të ushqesh 3 herë në ditë. Kjo është një familje normale. Ky është treguesi i matshëm që mund ta masësh. Tash unë dua të di sa familje në Shqipëri janë nën këtë fash, ku ndodhen këto? Dhe pastaj, pra po të vazhdoni me frymëzimin e Nënë Terezës, atëherë qeveria të thoshe, shiko, ne kemi kaq familje dhe këto i kemi këtu, këto i kemi këtu, këto i kemi këtu. Kemi dhe kaq familje që janë super të pasura, kemi këto familje të kemi këtu. Por kemi pastaj edhe këto mundësira që kushdo që të ndihmojë etj etj. Ky fond është një fond i posaçëm që ndihmon këtë, ndihmon këtë, mund kontribuoj. E kuptoj. Pra, të na tregonte një herë këtë pasqyrë. E kuptoj. Dhe po që se ne do kishim këtë pasqyrë, do të flisnim konkretisht dhe pastaj çdo politik do të ngriheshe mbi këtë pasqyrë. Po. Ne u bë 30 vjet dhe drama jonë më e madhe është që nuk numërojmë dot njerëzit. Kjo në një shkrim të fundit që kam bërë për problemin e rendit edhe të sigurisë në vend, kjo lidhet edhe me rendin dhe me sigurinë. Domethënë pas viteve në 90, ne nuk e dim se sa shqiptar, ku janë shqiptarët, sa jetojnë në Shqipëri. Ti e di që listat e votimit sot kanë rekordet janë ata të dhënat edhe personat që votojnë të vitit 1992 dhe janë me 4 milion. Po e di se vazhdojnë të jenë të vdekur në lista, kështu që ky problem vazhdon të jetë çdo zgjedhje është. Pra, ne nuk arrim dot që të numërojmë njerëzit, pra shqiptarët që kemi këtu, që pasi të numërojmë shqiptarët, të dim sa shqiptarë jetojnë në Shqipëri, sa kanë ikur në emigracion, ku ndodhen ata në emigracion, në çfarë vendi ndodhen. Pra, ti identifikojmë njerëz duke identifikuar shqiptarët, pastaj ne e dim që ky grup, ky bën këtë punë, ky grup është i lidhur, ky ka këtë rekord, etj, pastaj këto janë punët e shërbimeve inteligjente. Po ju tregoj një shembull. Rumania ka qenë shumë problem për rendin para disa vitesh, mos gaboj para 10 vjetësh. Dhe sot ka arritur suksese pikërisht duke bërë këtë revolucion të madh. Pra duke identifikuar që mos harroni një gjë, që Rumania vetëm rom, popullsi rom ka 2 milion, sa që jemi ne, ka rom. Dhe lajmet me krimet që bënin, sidomos shtetasit rumun në vendet e perëndimit, u bën një shqetësim i jashtëzakonshëm për gjithë perëndimin. Sot ky kriminalitet është ulur dhe fuqia zbuluese është jashtëzakonisht e madhe. Ne po na ndodh e kundërta. Ne duhet jemi të sigurt për një gjë, krimi do të ketë gjithmonë. Të çmendur do të ketë gjithmonë, krimine do të ketë gjithmonë. Por për krah me njerëzimin çdo gjë. Por fuqia zbuluese duhet vi duke u rritur. Aq më tepër që sot janë përsosur teknikat, është përsosur, ku diun, ka hyrë shkenca, ka hyrë çdo gjë. Si ndodh tash në një vend që ke këtu krime që bëjnë kupton dhe nuk kujtohet më asnjëri. Do të mbetemi këtu pikërisht tek kriminaliteti. Sot im zot George Frenzo ka dhënë pikërisht një intervistë për Report TV, për gazetaren ton Valeria Dedaj, duke folur për kontributin e Nënë Terezës edhe për të gjitha në një farë mënyrë edhe për jetën e saj. Do ndalim vetëm te një moment që mua më duk shumë i rëndësishëm. Lidhur edhe me situatën e krijuar, veçanërisht edhe në Shkodër. Dua të theksoj, thot ai, rolin e besimeve, politika mund të ndryshojë strukturat, por besimi mund të ndryshojë zemrat. Kemi nevojë për mesazh të fortë. Nënë Tereza ka treguar dinjitetin e çdo njeriu pavarësisht nga raca. Në botën e sotme, në një ambient ku ka shumë hakmarrje, dëgjojmë këto lajme, pra ka fjalën për vrasjet, të kujtojmë që në situata të tilla duhet të hapim syt të dëgjojmë mesazhin e dashurisë. Domethënë, nevojën për ta pikërisht për ta përforcuar edhe më shumë mesazhin e dashurisë, paqes etj. Të Nënë Terezës, sidomos në këtë situatë jo fort të mirë.
ky është një mesazh që vjen në kohën e dur dhe në vendin e dur, të themi kështu, sepse vërtet situata e rendit dhe e sigurisë, veçanërisht në qytetin e Shkodrës, nuk është e mirë, është ajo që ne e njohim të gjithë. Dhe një shërbyes fetar, siç është në këtë rast i Zotit që ju përmendët, më shumë se kaq nuk mund të bëj, vetëm ju bëj thirrje besimtarëve të tij që ata të heqin dorë nga të kthehen në shtëpinë e Zotit etj dhe të kujtoj ato, si thua, rekomandimet e famshme të Ungjillit apo të Kuranit etj që dhe rregullat që duhet ndjek njeriu që beson. Por kjo është vetëm njëra anë e problemit. Ana tjetër e problemit është edhe kjo që sot institucionet fetare, jo vetëm tek ne, por kudo në botë janë përfshirë, nuk e kanë ata autoritet që duhet ta kishin ose që do të duhet ta kishin. Ose që kanë patur dikur. Ose që kanë patur dikur. Institucionet fetare sot në botë, sidomos ato të krishterë, bëjnë të pamundurën ose kanë shtuar aktivitetin e tyre vullnetar, social, i mbledhin të rinj që, domethënë, ndihmojnë të rinj që futen në rrugën e kriminalitetit apo të drogës, i tërheqin nga kjo rrugë, duke krijuar kështu punë vullnetare, duke ju dhënë atyre shpresën etj. Por kjo është, domethënë, vetëm kaq mund të bëjë një institucion fetar, pastaj pjesën tjetër kriminali duhet të ketë frikë nga shteti. Në qoftë se kriminali nuk ka frikë nga shteti, nuk ka perëndi që na shpëton ne të gjithëve. Në qoftë se nuk ka frikë nga shteti. Dhe besimi luan rol të madh. Besimi luan për atë që e ka. Në shumë raste frika nga ndëshkimi i Zotit ka ndikuar. Për ta frenuar njeriu që të bëj. Ndikon, por vetëm duhet të kesh parasysh një gjë që nganjëherë edhe kodet fetare janë përdorur si kode të fshehta edhe për të rregulluar veprimtarinë mafioze. Ju e dini që këto mafiozët e mëdhenj Cosa Nostrës ishin nga kjo pikpamje besonin tek Zoti dhe e vlerësonin si thua ose i jepnin kuptim punës së tyre duke thënë që ky është vullneti i Zotit dhe e paraqisin veten e tyre ose hakmarrjen e tyre si ndëshkim që këtu mund të manipulohet shumë lehtë. Ashtu siç radikalizmi, domethënë, është pikërisht mënyrë manipulimi i besimit. Mund të manipulohet, por unë do të thosha që në këtë rast roli i institucioneve shtetërore është që të na tregojnë me siguri që çfarë ndodh në këtë vend. A kanë emër këto, se flitet për grupe kriminale, pa kanë emër këto grupe, cilët janë, ku veprojnë, ku shtrihen, sa kohë kanë që veprojnë, se kështu s'po marrin vesh asgjë. Se çfarë ndodh. S'po kuptojmë asgjë se çfarë ndodh. Tani, situata e krimit, e tensioneve që janë krijuar jo vetëm në Shkodër, po tashmë në një farë mënyrë në qendër vëmendjes së Shkodra, lidhet edhe me situatën politike. Ju dini të hënën filloi sesioni i ri parlamentar, ndërkohë opozita e braktisë seancën edhe ishte u zhvendos në Shkodër. Mbase pikërisht për t'i dhënë rëndësi kësaj situate së krijuar. Por po shohim që duket domethënë rifilloi një sesion, rifilloi një moment i dytë i jetës parlamentare dhe jetës politike, sërish me dy copëza. Po, me një bllokim të përçara. Nesër do të ketë një tjetër bojkotim të seancës, opozita zhvendoset në Elbasan. Kjo është drama më e madhe që kemi ne. Më thënë, këte i flasim për nevojën për mesazhet, për paqe, bashkëpunim, dashuri, për kompromise. Për kompromis, ndërkohë, kush është shembulli që shohim çdo ditë? Po, përfaqësuesit tanë më të lartë, ata që paguhen nga taksat tona dhe që ne kemi zgjedhur, ata zgjedhin rrugën e përplasjes edhe rrugën e hakmarrjes edhe rrugën e revanshit politik. Kjo është drama më e madhe që kemi ne, për fat keq. Drama jonë më e madhe është që ne nuk drejtohemi nga elita politike që kanë Shqipërinë ose kanë atë dheun në vend të parë, pastaj pasionet e tyre politike. Unë e kuptoj shqetësimin që ka opozita dhe cili do opozitar do të përfitonte politikisht kapital politik me ngjarjet që ndodhin edhe mund t'i adresonte ato keq funksionimit të shtetit etj. Këtë unë e kuptoj. Por në kushtet e demokracisë, opozita ka vetëm të drejtën që të bëjë denoncimin dhe nëse ka fakte, t'ia tregoj publikut dhe t'i paraqesë në prokurori. Dhe pastaj ajo të na paraqesë, të bëhet gati që kur të vinë zgjedhjet, ajo të paraqesë shqiptarëve një platformë të tillë që t'i bind shqiptarët që ajo mund ta marrë nesër pushtetin dhe mund t'i rregullojë. Pra domethënë ju thoni që të theksojmë më shumë alternativën që ofron. Alternativën patjetër dhe të gjithë debatin duhet ta zhvillojnë në parlament. Ne kemi nevojë sot të dëgjojmë, të artikuluar në parlament debat midis të zgjedhurisht që janë qytetarë dhe jo midis banditëve politikë. Më kupton që shko rrëmbe foltoren atje dhe shaj nga mëngjesi deri në darkë, lodhë mu bën 25 vjet, nuk shtyhet më kështu. Ka ndikuar kjo pikërisht kjo që thoni, kjo situata e përplasjeve, debateve, sherreve. Shtet, që të kemi parasysh një gjë, shtet nuk do të thotë vetëm qeveria.
qeverisja. Shtet është opozita, janë institucionet e tjera ligjzbatuse, po kur ti shikon që nga mëngjesi deri në darkë Shqipëria është e ndarë, ka një pjesë që mendon se punët po ecin mirë, dhe kjo është pjesa më e madhe se tregon për shkak se PS po i fiton zgjedhje, kjo tregon që për momentin edhe sondazhet është pjesa më e madhe. Është edhe një pjesë tjetër që thotë jo, këta duhen zhdukur, do t'i heqim në shtator, do t'i vrasim në tetor, pastaj do t'i ngrejmë në dhjetor. Duke qenë kështu Shqipëria, më kupton, duke qenë kështu Shqipëria e konfliktuar deri në këtë pikë, atëherë kjo është, domethënë, atëherë të gjithë janë të demoralizuar. Dhe demoralizimin më të madh e ndjejnë pastaj edhe ata që janë përballë me krimin, sepse nuk shikojnë klimën e përshtatshëm, nuk kanë besimin, sepse sot duhet kishte dalë opozita dhe qeveria, si thua, të dyja bashkë duhet u japin mbështetje forcave të rendit. Shiko, e lidhi me qenë se kemi Italinë këtu afër. Dhe e ndjekim jetën politike. Në Itali ndodhi një tragjedi, një katastrofë që, si të thuash, nuk i bën der, jo Italisë që jo, po dhe një vend i botës tretë, u shëmb ura në Gjenova. E di çdo më thënë që të shëmbet ura? E ndërtuar nga një italian, nga një projektues shumë i mirë, etj, ndodhi masakre të tillë si ura. Si ajo katastrofë. Katastrofë tamam. Ku u vun pikpyetje gjithçka, shoqëritë që përmbanin, shoqëritë që mbajnë autostradat, kompanitë për mirëmbajtjen e të gjitha. Gjithçka. Edhe por rishikohen gjithë. Por askush, por nuk filloi lufta në parlament. Pra opozita ti thoshte ti je kriminali, ti je vrave, ti na i vrave këta në Gjenova, ti na e bëre këtë në Gjeve etj. Zbriti debati atje ku është për të zbritur, më kupton. Midis atyre institucioneve që kanë përgjegjësi, te cilësia e punimeve dhe ja lanë prokurorisë, të gjithë ja lanë prokurorisë dhe organeve ligjzbatuese për të gjetur shkaktarin. Do thua ti që kjo është, ata kanë një traditë etj. Të kuptoj, e drejtë është që kanë një traditë. Por me anë të kësaj tradite, aty në Itali, Renzi që ishte shpresa e të majtës etj. Urrëzua prej qeverisë, pikërisht sepse kjo lëvizja e 5 yjeve dhe Lega Nord arritën me atë retorikën e tyre t'i bindin italianët që ta rrëzojnë nga pushteti dhe ta marrin pushtetin ata. Opozita jonë, me çfarë do ta bind? Me çfarë do t'i bind shqiptarët? Që të vinë nesër në pushtet, që ta mundet i Ramën dhe të tjerë. Me çfarë do t'i bind? Duke bërë deklarata si prokuror, nga këta prokurorët kështu e Kosën Verozhës, duke lexuar pretencat të kështu. Aktualisht qeveria opozit po zihen se kush ka patur numrin më të ulët të vdekurve, më thënë kur ishte Basha Ministri i Brendshëm, apo sa janë të vdekurit edhe vrasjet tani që është Partia Socialiste, çka përveç statistikës normale, që natyrisht duhet për qëllime statistikore, pra është rritur apo jo kriminaliteti. Mua personalisht më duket, më thënë, kjo lufta, ju keni patur kaq të vdekur, ne kemi patur kaq të vdekur. Mua më duket shumë. Nuk është ky problemi. Problemi është si do të vendoset rendi dhe siguria dhe si do ta zgjidhësh ti këtë punë, sepse të vdekur dhe vrasje, unë u thash edhe ju, ra dakord me mua që do të ketë gjithmonë, po patjetër do ketë gjithmonë. Nuk mund të shikoj kriminalitet ka në vendet me demokraci siç është Amerika, kupton, që ka çohet edhe i teket një gjimnazisti, futet në shkollë dhe vret 12 nga nxënësit e tij. Çfarë do t'i bësh? Po. Përveç të tjera, përveç të tjera. Dhe nuk ka të bëjë shumë me kriminalitetin, po vrasjet e... Pra, do më thënë, vrasje, kam fjalën tek vrasje, të vdekur do të ketë gjithmonë. Kurse për kriminalitetin, këtu aktualisht përgjegjësinë e ka një emër përgjegjësia, është Ministria e Rendit, e cila duhet të na tregojë, nëse thuhet që në këtë, pra gjithë agjencitë e huaja, kolegët, këta partnerët tanë thonë që në Shqipëri veprojnë banda kriminale, ka grupe kriminale. Është detyrë e kësaj qeverie që t'u bërë, e këtij dikasej që t'u bërë emrat. Po, kemi një grup tu që po e ndjekim, kemi edhe një grup tu që po e ndjekim, ose kështu. Do ishte shumë mirë, po më duket i pak e dini që forcat e renia ndërhyjnë mbrëm në një lagje që nuk guxonte të afrojë policia e shtetit në Dobrash të Shkodrës. Një polici. Çka duket absurde domethënë. Një polici një lagje që nuk pra një shtet që nuk ka vendosur akoma kontrollin mbi territorin, atëherë ky shtet ka shumë pikpyetje dhe nuk duhet pretendoj që po e vendos rendin. Dhe detyra e parë është që të vendos kontrollin mbi territorin. Dhe këtë gjë mund ta propozoj opozita të thotë si do ta vendosë ajo kontrollin mbi territorin. Po, kjo është vërtet. Një model të tillë ne nuk e kemi, nuk është se e kishim një model edhe. Është më saktë. Po ajo do ta tregoj modelin. Është apel shumë i mirë për opozitën. Duhet na japin në një farë mënyrë alternativën, meqë dëshiron kaq shumë pushtetin dhe thotë që nuk e meriton kjo qeveri. Ose Lulzim Basha ka qenë ministri i brendshëm dhe e njeh situatën e krimit dhe mund të thotë dhe mund të ketë, ai ka indicje se mund të na tregojë nëse do të bëj punën e prokurorit. Po. Në Shkodër është ky grup, apo këtu është ky grup, këtu vepron ky grup i lidhur me këtë, po jo 1, 2 dhe Fatmir Xhafa me Edi Ramën, se kështu
nuk fitojnë ata dhe nuk fitojmë ne. Dhe nëse ne nuk krijojmë optimizëm për opozitën, pra që të kemi optimizëm tek një mundësi e alternimit pushtetit, jemi të gjithë të humbur, jo të fituar. Edhe një gjë të fundit, më shumë në një farë mënyrë një lloj prognoze. Nisi me bojkot, e tham edhe ju analizuat shumë mirë. Si mendoni do jetë ky sesion? Konfliktual? Kemi dëgjuar disa analiza gjatë kësaj vere që thonë që do të kemi edhe më shumë tensione. Jo, tensione, shiko, nuk shqiptarët për fat të mirë, ne këtu përmendëm anët që nuk shkojnë në temperamentin e shqiptarit apo në sjelljen tonë të përgjithshme, por nga ana tjetër duhet të themi që shoqëria shqiptare është pjekur tashmë dhe unë e them me siguri të plotë që vetëm në Shqipëri nuk ndodhin përplasje fizike për shkak të politikës. Pra të bëj thirrje politika, hajde përplasuni ju në Tiranë që të vi Lulzim Basha. Jo, flas për tensione politike unë, jo tensione. Kurse tensionet politike do vazhdojnë për sa kohë që kjo opozitë drejtohet nga Lulzim Basha për fat keq, edhe nga Monika Kryemati. Sepse deri tash unë nuk shikoj retorik tjetër, nuk shikoj alternativë tjetër, nuk shikoj mundësi tjetër përveç se retorikës së luftës. Atyre u kanë mbetur, domethënë, janë bërë mëkesë këta aktorët e Portokallis, kupton që jo të bëjnë si thua të mendohesh, po të bëjnë tash do të fillojnë të na bëjnë edhe për të qeshur. Po të njëjtën gjë mund të thonë ata, mund të vazhdoj për sa kohë kjo qeveri të drejtohet nga kryeministri Edi Rama, po flisni për për tre drejtues, shiko, kjo qeveri, kjo qeveri, të paktën kjo qeveri, e cila ka gjithë ato defekte që ne i përmendëm këtu, ka gjithë ato defekte, nuk po i del përballë një qeveri që ta mund në radhë të parë ta mund me fjalë, pra të dalë një lider opozite, më i mençur se Edi Rama, që i artikulon më bukur shpresat e shqiptarëve dhe që i numëron më mirë hallet e shqiptarëve. Nuk po del akoma, për fat keq deri tash. Sepse fillon nga këtu. Që këtu fillon, sepse nëse ti, shiko, se e nisëm me Nënë Terezën dhe ta mbyllim me Nënë Terezën. Po patjetër, do ishte bukur. Në Bibël thuhet që fjala ndryshoi botën. Ti më gjej fjalën, pastaj ta ndryshon botën. Shumë e bukur, profesor. Faleminderit shumë që Faleminderit edhe juve. E mbyllim këtu këtë bisedë me pedagogun dhe gazetarin Ilir Yzeiri. Faleminderit që na keni ndjekur.